Sot ecimet të tjera zhvillime ku nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tavlan Ballaj ka bërë thirrje ish kryeministrit Sali Berisha që të dorëhiqet siç bëri kryetari i Bashkisë së Kavajës Elvis Roshi pasi ka gënjur në formularin e vetë deklarimit për ditëlindjen e tij. Nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tavlan Ballaj ka bërë thirrje ish kryeministrit Sali Berisha që të dorëhiqet siç bëri kryetari i Bashkisë së Kavajës Elvis Roshi pasi ka gënjur në formularin e vetë deklarimit për ditëlindjen e tij. Në rastin më flagrant i deputetit Sali Ram Berisha, i cili në formularin e vetë deklarimit, në pikën 2 formularit vetë deklarimit, ka fshehur një generalitet të përdorur në pjesën më të madhe të jetës ti, bëhet fjalë për datë lindje, deri në vitin 2009, zotëria në fjalë ka mbajtur generalitetin datë lindja një korrik 1924. Ndërkohë që pas 2009-s mban një generalitet tjetër 15 tetor 1944. Nga verifikimi që kemi bërë në zyrën e gjendjes civile të njësisë numër 2 në Tiranë, është paraqitur një oficer sigurie i shoqërimit të Sali Berishës me pashaportën diplomatike të Sali Berishës dhe i është imponuar punojës e zyrës gjendjes civile, i ka thënë që njëtën datë që është në pashaport, duhet ndryshosh edhe në regjistrin e gjendjes civile. Ballaj ka bërë thirrje prokurorisë që të fillojë hetimet për deputetin demokrat Flamur Noka, pasi ai ka fshehur të dhënat personale në formularin e vetë deklarimit. Balla ka thënë se grupi parlamentar i Partisë Socialiste do të bëjë kërkesë zyrtare në prokurori për këtë çështje. Duke u ndalur në ndryshimin e datëlindjes nga ana e kryeministrit Sali Berisha, Balla ka shtuar se ai ka shkelur ligjin dhe duhet të hetohet. Shpresojmë që prokuroria e përgjithshme sipas afateve që ka përcaktuar ligji, filloi sa më shpejt hetimin dhe verifikimin lidhur me rastin e deputetit Flamur Noka. Në formularin e vetë deklarimit nuk ka deklaruar të dhëna të rëndësishme që lidhen me ndalimin, vendosjen e masës sigurisë dhe sigurisht dëbimin nga një shteti huaj. Bëhet fjalë për një dëbim nga Jugoslavia e atëhershme, të filloj me njëherë verifikimin dhe hetimin kryesisht. Kjo është një procedurë që ne do të ndjekim dhe për disa raste tjera, në deputet apo përfaqësues të qeverisjes vendore, përfaqësues të Partisë Demokratike, rreth të cileve kemi mbledhur informacion shumë të nevojshëm për të kompletuar dosjen e kërkesës që do t'i paraqitet prokurorisë.